Të dërmi, selam aleikum, shihemi sërish në emisionin e përjavshëm Rrëfime profetike. Do të flasim sot për një diskutim dhe një ndodhi mes profetit alayhis salam dhe një sahabiu i cili e pyeti profetin alayhis salam për një pyetje të cilën e dëgjojmë edhe sot shpesh. Cila ishte përgjigjja që i dha profeti alayhis salam dhe cila ishte pyetja mbi të gjitha. Për këtë do të kemi shoqërinë dhe shpjegimet e hoxhës nderuar Ahmed Kalaja. Selam aleikum. Selam, mirësevgjetëm. Është vërtet që dëgjojmë këtë pyetje shpesh, domethënë sidomos në këto kohë me rastin edhe kësaj epidemisë që ka ndodhur, domethënë, a është kjo shenja e kiametit, apo vjen kiameti, a është përmend kjo si shenja e kiametit, mbrëm dikush në telefon nga Amerika, thotë a ka dalë Dejjali, domethënë, njerëzit janë shumë të prirur të zbulojnë gjëra që Zoti qëllimisht i ka lënë të fshehta, se po donte Zoti e tregonte se kur do të bëhet kiameti, kur do të ndodhë kiameti, por Zoti i ka lënë disa gjëra të fshehta për dy arsye, sidomos çështja e kiametit, e para që njerëzit kuptojnë se çështjet që kanë të bëjnë me, si më thënë, me fundin e gjërave i din vetëm i madhi Zot, dhe e dyta gjë se po të dijej data e fundit se kur është, atëherë kjo mund t'i çonte njerëzit në një stres, në një le të themi në një përjetim shumë të rëndë. Ne një pandemi ndodhi dhe vetëm frika se po na zën korona, siç ka qenë rasti i Covidit-19, ka njerëz që kanë vrarë veten, ka njerëz që janë hedhur nga pallatet. Vetvrasje diu një rast dje dikush më shkruajti, tha a lejohet që të shkoj të pastroj një dhomë kur një person ka vrarë veten. Thash po pse? Arsyeja, tha që nga që e mori vesh që e kishte zënë smundja, edhe e vrau veten. Pra, ideja është domethënë Zoti nuk na ka treguar datën e vdekjes, se po t'ia tregonte Zoti njeriu datën e vdekjes, merr mend se çfarë do të bënte njeriu i cili e dinte që mas 10 vjetësh do të vdesi. Po vetë Zoti është kujdesur që të mos përhapet panik tek njerëzit, qoftë me vdekje, qoftë me madje profeti alayhis salam tha, nëse je duke mbjell një fidan peme dhe fillon të bëhet kiameti, vazhdo mbjellë derisa të vit tek ti. Pra aq optimizëm, aq pozitivisht duhet ta lexojmë jetën dhe duhet ta shohim jetën. Për këtë arsye Zoti nuk na ka treguar, pra e para sepse kjo do t'i çonte njerëzit në panik, botën në panik, si besimtarët në një formë do të kalonin një stres, po edhe jo besimtarët që do të prishet, ose do ta vinin lojë, ose do të thoshin me që ka ngjerë dhe 100 vjet apo me që ka ngjerë dhe 50 vjet, ta shkatrojmë dhe të bëjmë çfarë të bëjmë. Arsyeja e dytë për treguar Zoti se ai është Zot absolut dhe ai domethënë dallohet me disa gjëra që nuk i din askush tjetër. Pra kiametin është vetëm Zoti që e din dhe nuk e din askush tjetër. Por me sa duket pyetja ka qenë për kiametin, e cila është historia dhe ngjarja. Normalisht pyetjen për kiametin profeti alayhis salam ja kanë bërë në shumë raste, por ne zgjodhëm këtë rast, hadithin e Enes ibn Malikut, sepse ka këtu disa gjëra që ne mund të ndalim shumë, po kemi në Kur'an është pyetur shumë profeti alayhis salam, të pyesin ty o Muhammed kur do të bëhet kiameti, thuaj që Zoti e din të vërtetën se kur do të ndodhi. Ka raste të tjera që i kanë ardhur profetit o Muhammed na tregon hadithi i Xhibrilit që profeti alayhis salam domethënë pyetet nga Xhibrili dhe i thot Xhibrili kur do të bëhet kiameti, që i thot profeti alayhis salam asaj që po pyetet nuk din më shumë se sa vet pyetsi. Mirë, po këtu kemi një trajtim shumë interesant, domethënë Enes ibn Malik e tregon ngjarjen, thot ndërkohë që profeti alayhis salam po dilte nga dera e xhamisë, e ndalon një beduin. Ke parasysh as në xhami brenda as jashtë, në derë, si më thon në prag derës e ka ndaluar ai. Edhe i ka thënë ja Muhammed, o Muhammed, thon sahabët kur vinte në një beduin dhe e niste bisedën e tij, o Muhammed, ne thot kënaqeshim, sepse ishte një kohë që profeti alayhis salam i pati ndaluar sahabët bën pyetje, nga që ishin gjithmonë me pejgamberin alayhis salam. E ke parasysh gjërat i dishin, gjërat i kishin mësuar dhe bëshin të pyetje ndoshta që mund të rëndonin, pa nevojshme dhe ose mund të rëndonin, pra mund zbulonin diçka që do t'i rëndonte. Kështu që profeti i ndaloi. Kur vinte një njeri nga larg ata kënaqeshin. Edhe ai tha o Muhammed, gjithu që të cunta dhe po dëgjon çfarë pyetje të bëj, se beduin nga larg ai ka ardhur ndoshta me ditë tëra vetëm për atë pyetje. Dhe normalisht profeti nuk mund ta kthente pa përgjigje. Absolutisht jo, s'ka ndodhur. Edhe i tha o Muhammed, i tha po. I tha më trego tha kur do të bëhet kiameti. Pra ky kishte ardhur prej larg, udhimi i gjatë vetëm për të bërë këtë pyetje, kur do të bëhet kiameti. Profeti alayhis salam e vështroi dhe i tha ma a'adat la, o tha ti çfarë ke përgatitur për kiametin nëse unë ta tregoj se kur do të bëhet kiameti. Thot Enes ibn Malik, thot sikur i ra pika. Thot ndeti pak pezull dhe pastaj erdhi në vetë dhe tha ma a'adatu laha kathrat as-siyami was-salat.
Tha o pejgamberi i Zotit, nuk është se unë jam i dalluar në falje apo në agjërim, walakin uhibbullaha wa rasulahu. Po tha unë dua shumë Allahun dhe dërguarin e tij. Profeti alayhis salam buzëqeshi dhe tha, ente ma amen ahbab. Ti do të jesh ditën e Kiametit me ata që i ke dashur në këtë botë. U knaq, u largua. Thot Enes ibn Malik, treguesi i ngjarjes, pasha Zotin thot, nuk na ka gëzuar ndonjë gjë në jetën tonë, mbasi jemi bërë musliman deri në këtë ditë, sesa kjo fjalë e profetit alayhis salam. Njeriu ditën e Kiametit do të jetë me atë që e ka dashur në këtë botë. Tha Enes ibn Malik, transmetuesi i ngjarjes. Ju njoftoj, ky tani po tregonte këtë ngjarje tabiinëve, nxënësve të tij. Edhe unë ta ju tregoj dhe dëshmoj përpara jush se e dua Allahun, e dua profetin, e dua Abu Bekrin, e dua Omerin dhe shpresoj që të jem bashkë me ata ditën e Kiametit. Pra kjo është ngjarja që i ka gëzuar shumë sahabët. Pra janë gëzuar aq shumë sahabët kur e kanë dëgjuar këtë fjalë nga profeti alayhis salam, saqë gëzimi më i madh mbasi janë bërë musliman kur ka qenë gëzimi i madh, sepse e morën një garanci nga profeti alayhis salam se do të jenë me të, sepse dashuria e tyre për pejgamberin alayhis salam ka qenë një dashuri e treguar me fakte, e treguar me jetë, e treguar me gjak, e treguar me sakrificë, jo një dashuri siç themi ne për shembull duam profetin fort, por në një moment caktuar e lejmë një sunet apo e lejmë një urdhëres profetit alayhis salam. Sahabët, e themi ne për shembull, ligjet e Islamit janë farze, sunete, harame, mekruhe. Tek sahabët nuk ka pas kështu gjërash. Tek sahabët është ka thënë Zoti mbaroi historia, ka thënë profeti mbaroi historia, nuk kishte tek ata e bëjmë, s'po e bëjmë se është sunet ose s'ka gjë se është e papëlqyeshme. Nuk ekzistonin këto lloj termash. Këto lloj termash kanë ardhur më mbrapa për të rregulluar gabimet e njerëzve, ndërkohë që tek ata nuk ekzistonin. Ka një hadith tjetër shumë interesant, vjen një ditë tek pejgamberi sa më të filloi të qante përpara tij. I tha profeti se çfarë ke? I tha, pse je kaq i pikëlluar dhe pse po qan? Tha o pejgamberi i Zotit, a di si është puna? Tha, un po mendoja tha për botën tjetër, tha, edhe thash tha profeti do të jetë lart fare, ndërsa ne tha nuk dihet ku jemi. Si mund të rriun tha në xhenet pa të parë ty? Do të thonë çfarë halli kishte ky më vëlla, kupton? Nëse Zoti tha do të më fusin në xhenet, nëse Zoti do të më fusin në xhenet dhe ti je shumë lart, un tha si do të vej hallim tha që un nuk do të mund të shoh ty. Do të thonë nuk e imagjinonte jetën e tij në xhenet pa e parë, kuptonte çfarë dashurie për pejgamberin e Islam. I tha pejgamberi e Islam, i gjujti në qoks dhe i tha, mos u mërzit se ti do të jesh me atë që e ke dashur fort. Pra Allahu xhelaluhu nuk të ndan nga ai që ti e ke dashur fort. Për këtë arsye, përpara se të futemi edhe në ato gjëra që ti ke përgatitur për të pyetur, ne duhet t'i ndajmë se kë duam. Sepse me atë që e do në këtë botë do të jesh në botën tjetër. Për këtë arsye dhe njeriu duhet t'i ndajë gjëra, duhet t'i ndajë disa gjëra në këtë botë. Dashuria e tij të jetë e fokusuar për Zotin, për profetin alayhis salam, të jetë e fokusuar për sahabët, të jetë e fokusuar për dietarët, në mënyrë që të jetë në grupin e tyre ditën e Kiametit. Jo të jetë e fokusuar dashuria e tij për lloj-lloj jo besimtari, lloj-lloj qafiri, le të themi kështu për shembull, njerëz që se duan Zotin apo njerëz që bëjnë reklamime të mohimit të Zotit apo tallen me fen dhe me besimin apo e vënë loj fen dhe besimin, domethënë llogariteti të tjerë ditën e Kiametit me këta njerëz, ndërkohë që profeti, sahabët, dietarët do të jenë një grup tjetër dhe ti do të ringjallesh me ata që ti i ke dashur në jetën. Pra ne s'mund të jemi si profeti alayhis salam dhe si shokët e tij, mund ta duam profetin alayhis salam, mund të kemi mall dhe dashuri për të. Për gjërave interesante që ka ky hadith, është edhe një hadith tjetër, cilin e transmeton Imam Tirmidhiu në Sunenin e tij, thot profeti alayhis salam, e pash Zotin tim një natë në ëndër. Më paraqit Zoti në ëndër. Dhe më tha, pra hadithi është i gjatë, nuk po e përmend hadithin sepse ka shumë detaje që ndoshta nuk janë momenti për të shpjeguar këtu. Ndër të tjera dhe më tha Zoti, pra Zoti i ka thënë profetit alayhis salam, o Muhammed, thuaj, Allahumma inni yas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wal amala alladhi yusiluni ila hubbika. O Allah Zot, unë kërkoj që ti të më duash. Të dua dhe të më duan ata që ti i do. O Allah Zot, më mundso që të punoj vepra që ma mundsojnë dashurinë tënde.
Pra Zoti i ka mësuar profetit alayhis salam këtë dua, cila ishte: o Allah, unë kërkoj prej teje të më duash. O Allah, o Zot, kërkoj prej teje që të dua dhe të më duan ata që ti i do. O Allah, o Zot, më furnizo, pra më mundëso që të punoj dhe të bëj vepra që të arrij dashurinë tënde. Pra nuk është interesant fakti që të thuash se unë e dua Allahun. Interesant është fakti të doj ty Allahun. Për këtë arsye dhe dashuria e Zotit nuk mund të jetë ëndër, nuk mund të jetë pretendim, nuk mund të jetë diçka që njeriu rrev gjoksin e sa e duan Zotin e ta di. Në momentin që njeriu thotë ta dish ti sa e du Zotin, në momentin që e thotë dhe deklaron që nuk është normale. E dëgjojmë shpesh të shpreh. Pse duhet më thënë, ai do Zotin, hajde ku provohen burrat? Provohen burrat në vepra dhe në punë. Po kjo dashuri detyrimisht të reflektohet në vepra. Unë kam pasuri të madhe, orë ku e ke? Jo, po unë e kam, orë Zotni ku e ke? Pra gjërat duken në realitet. Ai njeriu që e do Zotin fort nuk rrin dot pa 10 gjëra. Pra dashuria e Zotit ka shkaqe ose ka arsye ose ka, le të themi, tregues. Pasi çdo detaj tjetër në shkencat islame edhe kjo pjesë është trajtuar dhe dietarët e kanë konkretizuar, nuk e kanë rënë kaq. Dhe prej dietarëve që, si më thon, më thoi se i kanë nxjerrë ujin e zi kësaj teme është Ibn al-Qayyim el-Jauziyje, edhe madje ai ka edhe një si një të veçantë thot shkaqet, arsyet dhe treguesit, pra gjitha bashkë që tregojnë se sa e duam Allahun dhe ana don neve Allahu ose si të arrim dashurinë e Allahut. Për këtyre gjërave po i përmendim. Thot një të jetuarit ose meditimi në emrat dhe në cilësitë e Allahut. 2. Prezenca, prania, meditimi në librin e Zotit. 3. Korrektësia e njeriut në nafile dhe në sunete mbasi ka kryer kapitullin e farzeve. 4. Përmendja e vazhdueshme e Allahut, pra vazhdimësia në përmendjen e Allahut. 5. Thyerja, përgjërimi me lutje dhe me dua përpara Zotit. 6. Veçimi, takimet speciale me Zotin e gjithësisë. 7. Ndëjtja me ata njerëz cilët e duan Allahun. 8. Largimi i çdo pengese që mund ta largojë njeriu nga Zoti. 8. Përjetimi i mirësive të Zotit në çdo detaj. 9 ose 10, nuk e di, pastaj i marrim me detaje. E 10 ti japësh përparësi kënaqësisë së ti ndaj kënaqësive të tua. Pra fillohet me emrat, me librin, me farzet, me sunetet mbas farzeve, me duat, me dhikrin, me ndëjtjen me njerëz që e duan Allahun, ta përjetosh mirësinë e tij në çdo detaj, ti japësh përparësi kënaqësisë ti ndaj kënaqësisë njerëzve, të largosh çdo pengesë që mund të pengoj mes teje dhe Zotit dhe të jesh me njerëzit që e duan Allahun ose të rish gjithmonë me ata njerëz që e duan Allahun. Pra gjitha këto ne do t'i marrim me detaje inshallah taala. Gjitha këto tregojnë se sa e duam, sa na don dhe ku jemi ne në raport me dashurinë e të madhin Zot. Unë i kam këto 10 pika dhe është mirë që ti sqaroj në pak minuta sepse ndoshta edhe koha është e kufizuar. Pra e para që ju e përmendët është emrat e Allahut, pra përjetimi i këtyre emrave dhe këtyre cilësive. Ti emrat e Allahut, se ne për shembull i kemi ato 99 emrat e Zotit të varura në mur. Ndonjëherë lexojmë dhe ndonjëherë nuk e lexojmë. Ideja është që ne të bëjmë një program me veten tonë ose me familjen tonë që t'i marrim emrat e Zotit një nga një. Ta lexojmë, ta kuptojmë, edhe të fillojmë t'i përjetojmë, që do të thotë si duhet ta ndjejmë këtë emër të Zotit në jetë, si duhet të reagojmë ne përballë këtij emri të Zotit, e para, dhe e dyta, si t'i lutemi Zotit me këtë emër, pra si ta përdorim këtë emër në lutjet tona dhe në duat tona. Pejgamberi alayhis salam ka thënë, ndër emrat e Zotit, nëse njeriu 99 i mediton, i kupton, i përjetson, i lutet Zotit me to, Zoti do t'i garantojë xhenetin. Pra thjesht nga emrat e Zotit 99, nëse ne merremi me këto 99 emra me shpresën e Zotit, pra kush është kushti ahsaha, ti kuptoj, ti mësoj, ti kuptoj, ti përjetoj dhe ti lutet Zotit me këto emra. Së paku nëse nuk i mësojmë dot 99 të paktën disa prej tyre ti nuk është kusht ti dish përmendesh. Pra nuk është kusht që këto emra duhet të mësojmë patjetër përmendesh. Jo. Për shembull, Ar-Rahman, Ar-Rahim, El-Malik, El-Qudus. E mësojmë emrin, pra e kuptojmë çdo të thotë dhe këtë emër e vëmë në jetë. Pra kur jemi së mur lutemi me emrin e Zotit Shafi, pra shëruesi. Kur jemi me emrin shërues, kur jemi për raste furnizimi, nevoja të tjera, falje mëshire. Kur jemi rast, le të themi,
pendimi o Zot që ti falës e do falin më fal mua kështu me radhë. Ndërkohë, pika tjetër ishte libri i Zotit, pra Kurani. Çfarë raporti duhet ndërtojnë besimtarët, atë raport të duhur e cila pastaj reflektohet dhe tregon se kemi dashuri reale për Zotin. Libri i Zotit, Kurani është fjala e Zotit. Pra ne kemi në mesin ton një nga cilësitë e Zotit. Dhe kjo është një mrekulli, kjo është një begati. Domethënë Zoti ka lënë tokë një nga cilësitë e tij, që është fjala e tij, Kurani. Dhe një njeri që thotë unë dua Zotin fort, ose një që me të vërtetë do Zotin fort, a mund të ri pa fjalën e Zotit? Pra është tregues shkak edhe pasojë në të njëjtën kohë. Pra raporti ynë me Kur'anin është si është raporti ynë me Zotin e gjithësisë. Sepse Kur'ani ne muslimanët kur ja bëjmë për kufizimin e Kur'anit, çfarë themi? Fjala e Allahut, që Zoti ja ka shpallur Xhibrilit dhe Xhibrili e ka marrë nga Zoti ja ka sjell pejgamberit alayhisalatu wasalam. Kështu që ky Kur'an nuk është thjesht një libër i shenjtë, jo, është më shumë se një libër i shenjtë. Është fjala e Zotit ton. Zoti ka folur me të. Me lajket nuk e kanë Kur'anin, e kanë vetëm njerëzit edhe xhinët. Për këtë arsye kur njëri lexon Kur'anin mblidhen me lajket. Afrohen me lajket. Bilen në disa raste, ka përmendur Imam Nawawi, thot kur njeriu thot ka melek të veçantë të krijuar nga Zoti që merren vetëm me Kur'anin, që do të thotë momenti që njeriu thot Kur'anin e merr meleku Kur'anin. Aq rëndësi të madhe dhe aq i veçantë. Kemi rastin e atij sahabiut i cili po lexonte surën El-Kahf, thot dhe kur ngreta kokën lart, në shtëpiat në atë kohë nuk kanë qenë siç janë sot, thot pash një re drite mbi shtëpinë time dhe kali që hungëllinte, thot e lash dhe u largua reja e dritës. Shkoi të nesër dhe pyeti profetin sallallahu alajhi wasallam, tha ajo ka qenë sekine, pra një lloj qetësie shpirtërore që Zoti e zbret nëpërmjet me lajkeve kur lexohet Kur'an. Për këtë arsye, domethënë, lidhja e njeriut me Kur'anin e afron me Zotin dhe është tregues njëkohësisht se si kemi në raport. Pra dashuria për Kur'anin do thotë leximi dhe zbatimi i tij, jo thjesht varja apo zbukurim. Leximi, meditimi, jo thjesht një lexim për të marrë sevape, më shumë se sa kaq. Jo thjesht një lexim për ditë halallin dhe haramin, jo më shumë se sa kaq. Pra nuk më bëhet fjalë këtu dim halallin dhe haramin, se kjo s'diskutohet, se ky libër në fund fare atë qëllim ka. Nuk më bëhet fjalë që ta lexoj me marrë sevap sepse dihet që jo thot ta lexosh me tadabbur, pa ta lexosh duke medituar. Pra leximin e Kuranit ta kemi disa llojesh. Lexim për të mësuar çfarë është halal dhe haram. Lexim për të marrë sevape, kjo është gjë tjetër, dhe lexim për meditim. Pra e marr një ajet, e lexoj me titullin e surës, çfarë lidhje ka me ajetet përpara, me ajetet mbrapa, si kanë nis dhe si është mbyll. Edhe mundohem që këtu pastaj të nxjerr urtësitë apo të nxjerr le të themi atë që nuk e nxjerr njëri i cili thjesht e lexon edhe ecën. Ndërkohë, pika tjetër e cila ishte pastaj disi më konkrete, raporti me sunetet dhe nafilet, pra me namazet, nafilet dhe sunetet pas atyre farz. Duket pak e vështirë për një kategori besimtarë, cilët ndoshta edhe farzin që kjo është e vështirë. Dhe dashuria për Zotin është dy llojesh. Ka dashuri, le të themi, dashuri të thjeshtë për Zotin që e kanë të gjithë besimtarët, edhe Zoti ka dashuri të thjeshtë për të gjithë besimtarët, dhe ne nuk po flasim për këtë lloj dashurie për Zotin, ne po flasim për një dashuri e cila është konkurrente, një dashuri e cila të bën që të jesh me Zotin dhe me profetin, një dashuri e cila të bën ty të jesh ndër garuesit. Kështu që ne po flasim për njerëz që nuk kanë probleme me farzet, s'diskutohet, por përveç farzeve janë korrekt edhe në sunete dhe në nafile. Pse? Sepse profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë në hadithin e njohur, hadithin e Abu Hurairës, hadithin muttafaqun alayh, pra ka dhe Buhariu dhe Muslimi si transmetim, thotë Zoti ka thënë, unë i shpall luftë çdo kujt që më prek të dashurin tim. Dhe njeriu nuk mund të jetë i dashurim derisa të realizojë farzet. Dhe në momentin që realizon farzet, pra detyrat që Zoti neve na ka vënë, unë do të filloj ta dua njeriu në saj të korrektësisë së tij me nafilet, me sunetet, derisa të arrijë në fazën që unë ta dua robin tim. E kur e dua robin tim, do të jem shikimi i tij që shikon me të, dëgjimi i tij që dëgjon me të, dora e tij që prek me të, këmba e tij që lëviz me të. Nëse më kërkon diçka, unë do t'ia plotësoj, dhe nëse don mbrojtjen time për diçka, unë do ta mbroj. Pra, Zoti vetë ka vënë këtë kusht. Nëse don me të vërtetë të arrish dashurinë e të madhe Zot, farzet nuk diskutohet, po edhe korrektësia në synete, që të arrish dashurinë e Allahut. Se kur ti bën farzin, ke bërë detyrën.
Kur ti bën nafile do të thotë se po sjell diçka më shumë se çfarë të është kërkuar. Dhe kjo tregon dashuri. Pra është njësoj sikur stakfirullah për shembull temin shembull të kësaj bote, nëse fëmia bën atë që i thot babai dhe kaq. Ose bën atë që i ka thënë babai, po edhe më shumë sepse e di që babai do këtë gjë. Normalisht ka një vend tjetër një fëmijë i tillë tek prindi sesa një fëmijë tjetër i cili rrin fiks aty ku i ka thënë babai. Zoti takon shembullin më i lartë, po thjesht një ngjashmëri. Pra, njëri që bën farzët thjesht ka bërë detyrën. Nuk ka për të dënuar, është në rregull. Ama ai që bën dhe synetet dhe nafilet dhe mundohet me qenë korrekt, padyshim që shpërblimi i tij është shumë i madh sepse ai e bën këtë për dashurisë. Dhe pika e 4 do të thotë që ka dashuri, po edhe ai që ja ka çel zemrën për të qenë kaq korrekt në nafilet dhe synet, do të thotë se ka dashuri për të. Dhe ndërkohë pika e 4 që përmend Ibn Kaimi është pikërisht pastaj edhe ai që e përkujton vazhdimisht, pra përkujtimi i Zotit, dhikri ndaj Zotit, dhe normalisht një person i cili është korrekt me nafilet dhe synetet e ka dhe pjesë të përditshmërisë së tij dhe dhikrin. Si ndikon dhikri pastaj në shtimin dhe në ruajtjen e kësaj dashurie, se ndoshta kjo dashuri shtohet dhe paksohet. Në jetën e kësaj bote, para se të flasim për Zotin, njerëzit kë përmendin më shumë? Atë që duan më shumë. Përmendja atyre, fokusi i tyre është tek gjërat më shtrenjta. Në njëjta gjë vëlla me Zotin e gjithësisë. Pra, ai që e do Zotin fort e përmend shumë, ai që e ka në zemër përmend shumë. Sepse ai e din shumë mirë që jeta e tij, shpirti i tij dhe çdo gjë është prej Allahut xhallahu xhallahu. Dhe ai e din shumë mirë që sa më shumë ta përmendësh do të thotë sa më shumë e ke Zotin në zemër. Dhe kur ti e përmend, ai të përmend. S'ka gjë më të dashur për Zotin e gjithësisë se sa lëvizja e gjuhës duke përmendur Allahun, Zotin e gjithësisë. Pra, nuk po flasim për shpërblimin që ka dhikri, nuk po flasim për sevapet që merr njeriu. Jo, këtu po flasim për gjë tjetër. Këtu po flasim njeriu nuk rrin dot pa e përmendur sepse e do. Dhe është treguesi i dashurisë. Nuk po flasim për sevapin që tha profeti sa bakal mufarridun, aty tregoi nuk se kush është ai që është më mirë. Nuk po flasim për sevapin. Për natyrshëm e përmend. Natyrshëm do ta përmendësh Zotin dhe vazhdimisht të shkojë njeriu të mendet tek Zoti i gjithësisë dhe ta përmendë Allahun sa më shumë. Dhe pika e fundit për këtë pjesë të parë, pra pika e 5 është që i jep përparësi Allahut asaj çka Zoti ka porositur përpara përparësive ose përpara nevojave dhe dëshirave që ka i vet. Ne shumë herë në jetë përballemi me këtë lloj situate. Diçka që e kënaq Zotin dhe ajo që na kënaq neve. Diçka që e do Zoti dhe ajo që duam ne. Pra le të themi ndonjëherë ne përballemi mes dëshirës tonë dhe dëshirës Zotit, mes kënaqësisë sonë dhe kënaqësisë Zotit. Ku t'i japim përparësi? Dhe këtu, nëse japim përparësi Zotit, tregon që e duam, tregon që fituam mbi vetveten, siç themi ne, xhihadi më i madh është xhihadi i vetvetes. Ky është xhihadi i vetvetes, që t'i japsh përparësi Zotit ndaj asaj që don vet, që të kënaqësh Zotin mbi kënaqësinë tënde, që t'i bindesh Zotit kundër dëshirave dhe tekave të tua, të fitosh mbi pasionin tënd, është xhihadi më i madh. Kështu që domethënë është tregues kjo i dashurisë Zotit dhe sa e don Zotin në momentin që ti përballesh me një lloj situate, që Zoti këtë nuk e do, ama ti e do. Jo, ti nuk e bën se Zoti nuk e don. Është diçka që Zoti e do shumë, ama ty nuk përshtatet, nuk e do. Atëherë ti e bën sepse Zoti e do edhe pse ty nuk përshtatet apo nuk e do. Po është bëmi shkutje shumë të shkurtër dhe rikthehemi përsëri me pikat e tjera. Përmirësojmë pas pak në pjesën e dytë. Rikthehemi sërish miq në këtë pjesë të dytë dhe pikërisht tema e sotme është dashuria për Allahun, si të arrihet ajo. Përmendëm në pjesën e parë 5 pika të cilat ka përmendur një prej dietarëve më të mëdhenj Ibn Kaimi al-Jauzia dhe na kanë ngelur edhe 5 pika të tjera. Dhe pika e radhës është pikërisht përjetimi i mirësive të tij. Pra besimtari i cili ka dashuri për Allahun vazhdimisht i përjeton mirësitë. Si i përjeton ai hoxh? Ai në çdo moment të jetës së tij dhe në çdo lloj situate në jetë ai e sheh mirësinë e Zotit. Për këtë arsye, për gjërat më interesante është tek suratul Rahman. Allahu xhalla xhelaluhu vazhdimisht çdo 2-3 ajete përsërit fe bi ai ala rabbikuma tukadhiban. Cilën mirësi të Zotit e mohoni. Pra njeriu është i zhytur në të mirat e Zotit dhe në mirësitë e Zotit. Kudo që ai është, ai duhet përjetojë mirësinë e Zotit. Si përkthehet kjo? Duhet përkthehet në falënderim. Si përkthehet kjo? Mos t'i përdorim të mirat e Zotit për ta hedhur Zotin. Sepse çdo të mirë kemi prej tij.
O in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nëse do të doni të numëroni të mirë, që nuk do të mundit të numëroni. Sepse edhe mundësia për të numëruar mirësitë e Zotit është prej tij. Frymarrja që do të kesh kohë me i numëruar është prej tij. Ajri është prej tij, çdo gjë është prej tij. Atëherë mundohu që në çdo detaj të shohësh Zotin e si pasojë mos bësh diçka që i dhron Zotin, mos bësh diçka që të largon nga Zoti, apo mos i përdorësh këto të mira të Zotit për të hidhur Zotin në gjithësisë. Ndërkohë, përgjërimi ndaj tij është pika e 7. Çfarë kupton përgjërimi dhe a ka një formë të caktuar? Lutjen e vazhdueshme, duan e përhershme, dhe një dua jo thjesht një dua e pavëmendshme, por një dua e cila ka brenda saj edhe thyrjen, që do thotë njeriu në momentin që bën dua përqendrohet, është i vëmendshëm në atë që lutet, ndjen mirësitë e Zotit ndaj tij, përjeton mangësinë e tij ndaj të qenit korrekt ndaj Zotit dhe pastaj futet në dua edhe në lutje. Pra, përpara se ta bëjmë duan, domethënë ose në momentin që e bëjmë duan, ne në thojza le të themi zhvishemi nga çdo gjë dhe paraqitemi para Zotit tamam si ai nevojtari që ka nevojë edhe për thërrimen më të vogël. Ky është qëllimi me thyrjen, përgjërimin, domethënë për uljen përpara Zotit. Kur ne ti lutemi atij, kur ne ti bëjmë dua, t'ja bëjmë në këtë lloj gjendje dhe në këtë lloj situate, edhe jo thjesht një dua sa për të thënë apo për të largohen apo sepse është momenti për të thënë amin. Jo. Dua me përjetim. Pra me një lloj përjetimi ndaj të mirave të tij ndaj nesh dhe mangësisë tonë për t'i kthyer atij hakun e falënderimit dhe pastaj prap duke kthyer tek halli dhe tek nevoja jonë. Dhe komenti më i bukur që mund të jetë për këtë pikë është hadithi që thot profeti alayhis salam, kush lutet me këtë lutje se i dhe istighfar në mëngjes dhe në darkë, nëse vdes atë ditë është për banorëve të xhenetit dhe nëse vdes atë natë është për banorëve të xhenetit. Çfarë ka ajo lutja brenda? O Allahu Zoti im, thot, unë i pranoj, i pohoj të gjitha të mirat që kam prej teje dhe pohoj dhe pranoj njëkohësisht mangësinë time për të qenë korrekt me ty. Ky është sekreti. I kemi të gjitha të mirat prej tij, ne jemi shumë të mangët për t'ia dhënë hakun. Kjo çon njeriu në thyrje, kjo çon njeriu në gjujzim, kjo çon njeriu në përgjërim në momentin që ai i lutet dhe kërkon Zotit. Dhe ky përgjërim pastaj kthehet në forcë në të përditshme dhe besimtari nuk ka natyrë që të jetë njeri i thyer apo se zakonisht krijon një lloj efekti. Përgjërimi, gjujzimi, robërimi, varfërimi bëhet fjalë gjithmonë përpara Zotit. Gjë që kur çohet njeriu nga ai moment, pastaj çohet shumë i fuqishëm dhe me shumë energji për jetën. Ndërkohë, pika tjetër është veçimi me të. Çfarë kupton veçim me Zotin? Është një lloj murgjërie apo ka një formë tjetër veçimi me të? Murgjëria halal, le të themi. Nën kupton që ka momente që Zoti ka pritje speciale për robët e tij. Allahu i pret robët e tij, njerëzit, në çdo ditë, në çdo kohë të ditës dhe në çdo kohë të natës. Mirë, po ka një kohë speciale që quhet pritja speciale të dashurëve të tij. Dhe ajo kohë speciale është 1/3 e fundit të natës. Profeti alayhis salam ka thënë, kur mbetet 1/3 e fundit të natës, Zoti i gjithësisë zbret në qiellin e dynjas dhe thot: a ka ndonjë njeri që kërkon diçka prej meje t'ia plotësoj? A ka ndonjë që ka ndonjë hall që t'ia kryej? A ka ndonjë që ka gjunahe dhe kërkon faljen time që ta fal? Dhe Zoti i përsërit gjitha këto derisa të vi mëngjesi. Pra Zoti po thotë, ku jeni o njerëz? Kush ka ëndra, kush ka dëshira, kush ka kërkesa, kush ka halle, kush ka gjunahe? Dhe besimtari i mirë dhe i vërtet është ai i cili e edukon veten e tij për të tilla takime me Zotin, me krijuesin e tij. Ndërkohë ju përmendët pak më herët një dua ku e mësuar për profetin alayhis salam që besimtarët e lutet që Zoti t'ia mundsoj shoqërinë me ata cilët e duan Allahun. Dhe pika e radhës pikërisht shoqërimi me ata cilët e duan Allahun, pra të jenë pjesë e përditshmërisë e shoqërisë tonë. Normalisht, domethënë, nuk mund të rish me njerëz që të largojnë prej Zotit. Mund të kesh shok, mund të kesh koleg, mund të kesh gjak, mund të kesh fis, po domethënë nuk duhet të jenë ato shoqëria jonë e rregullt. Shoqëria jonë e rregullt do të jetë ajo shoqëri e cila na kujton Zotin, na orienton si të shërbejmë fesë dhe besimit, na orienton gjithmonë tek e mira, na largon nga e keqja, sepse shoqëria ndikon tek njeriu. Po, mund të rrim me një shoqëri tjetër për t'i orientuar, për t'u çel syt, për t'i këshilluar, po jo që të jetë ajo si më thën e përditshmja jon. Mirë, po
njeriu në natyrën e tij nuk e don këtë lloj shoqërie, don atë tjetrën. Dhe Zoti xhelaluhu i thot profetit alayhis salam, tregohu i durueshëm që të jetosh me këta njerëz. Pra, nuk është e lehtë për njeriu që të jetojë me këta njerëz. Pse? Se këta njerëz thon haram, halal, bën, s'bën, bën mirë, bën keq. Jo, pra jeta e tyre është një jetë krejtësisht e orientuar tek besimi, tek feja, tek e mira, tek halalli, tek harami, tek e keqja, këshillojnë për të mirë, urdhërojnë për të mirë, ndalojnë nga e keqja, dhe kjo ndonjëherë për nefsin, për vetveten nuk është fort e pëlqyeshme dhe e mirë. E Zoti thotë këtu duhet rish. Edhe normalisht, domethënë, ke parti ndonjë tifoz të Tiranës të ri në mesin e tifozërisë Partizanit, ose ndonjë tifoz Partizanit të ri në mesin e tifozërisë Tiranës të rrit. Njerëzit shoqërojnë me të ngjashme. Nuk është shoqëria e tij. Atëherë si ka mundësi që njëri thotë, unë dua Allahun fort dhe rrin me njerëz që shajnë Zotin apo fen apo tallen me Islamin apo me besimin apo me besimtarët apo me hoxhallarët. Nuk shkon. Pra kjo është e logjikshme në jetë. Kështu funksionon edhe në gjëra shpirtërore. Dhe pika e fundit dhe ndoshta edhe pika dhe më e vështirë thotë që largohet prej çdo gjë që largon prej Zotit. Ta të largosh nga zemra, të largosh nga jeta çdo gjë që të largon prej Zotit. E kjo është e vështirë sepse përballemi në përditshmërinë tonë ka situata ku ndoshta do të ishte shumë e lehtë që të gjithë thoshim me duam Allahun. Do të ishte shumë e lehtë që të gjithë thoshim me duam Allahun. Për këtë arsye edhe këto pika normalisht që kanë edhe ato sfidat e veta brenda. Nëse ne duam që me të vërtetë të arrijmë dashurinë e të madhit Zot, atëherë çfarë na largon prej Zotit? Për Zotin kjo gjë unë e ndjej që kur e bëj këtë gjë më largon prej Zotit. Atëherë hiq nga jeta jote. Por nuk është edhe aq e vështirë. Wa innahu la yasirun liman yassarahu Allahu la. Është e lehtë për atë që me të vërtetë Zoti ja lehtëson. Pra nëse njeriu ka dëshirë dhe ka vullnet, absolutisht. Nëse mua në analizën time vetjake më rezulton që kjo gjë më largon prej Zotit, këtë gjë duhet ta largoj. Është e vështirë sepse mund të jetë pjesë e jetës, është e vështirë sepse mund të jetë bërë traditë më tek njeriu, por kur e bën njeriu për hir të Zotit, Allahu ja lehtëson. Ne këtu e mbyllim këtë emision dhe ciklin e emisioneve dhe duke qenë se është përfundimi i gjithë rrugëtimit të gjatë prej 66 emisioneve, gati më tepër se një vit, ndoshta një porosi në përfundim të këtij cikli, dhe pse ne lutim Zotin që të kemi mundësi të tjera për të vijuar bashkëbisedimet, po ndoshta një porosi duke qenë se është dhe prag muaji Ramazani do ishte e vlefshme. Unë mendoj që ky emision ka ardhur si me porosi, sepse Ramazani është edhe fusha ose mejdani ku ne mund të garojmë në këto 10 pika që na mundsojnë dashurinë e Allahut. Afrimitet më shumë me Zotin, përgjërim përpara Zotit, kapje fort me librin e Zotit, kujdes me synetet, dhikr sa më shumë për Allahun, lutje me përgjërim, të afrohemi me besimtarët, t'ju bëjmë mirë njerëzve, të largojmë ato gjëra që i kemi kuptuar gjatë jetës tonë se kanë qenë shkak që ne domethënë të largohemi nga Zoti, të japim përparësi kënaqësisë Zotit ndaj kënaqësive tona, ta përjetojmë mirësinë e Zotit në çdo moment të jetës, të lidhemi fort me Kur'anin dhe me leximin e Kur'anit sepse Ramazani nëse ka një emër tjetër është muaji i Kur'anit. Mendoj që le të jetë ky emision si vul edhe le të jetë ky emision sfida jon për muajin e Ramazanit. Le të arrijmë në këtë Ramazan dashurinë e Allahut, le të jemi të dashurit e Zotit, jo thjesht të pretendojmë ne dashurinë e Zotit, po të arrijmë dashurinë e Allahut. Pra le të jetë Ramazani i këtij vitit dhe Ramazani i dashurisë për Allahun, pra i fitimit të dashurisë së Allahut. Zoti shpëletosh. Amin dhe ju gjithashtu. Nërmiq, falenderim dhe për ju që na keni ndjekur dhe na keni shoqëruar në gjithë këto emisione, janë pra 66 javë, më tepër se një vit transmetim dhe emisione dhe diskutime dhe përfitime të ndryshme. Zoti shpëlef që na ndoqët, e lutem Zotin që takohemi në dritare të reja emisionesh dhe i njohjesh me urtësitë dhe mirësitë e mëdha të kësaj feje. Zoti ju nderoft. Selam aleikum.